Përshëndetje nxënës, tema për sot është teksti në prozë, lënda Gjuhë shqipe, klasa e 7. Ne kemi zgjedhur Princin e vogël, ora e parë, për ta zhvilluar dhe për ta studiuar atë. Shkurtimisht njemi pak me përmbajtjen. Princi i vogël është një libër për fëmijë. Ai flet për një princ i cili viziton planete të ndryshme, duke u njohur me njerëz të çuditshëm, të cilët bëjnë punë të çuditshme. Pse është i bukur ky libër? Ky libër është i bukur sepse na bën ne të mendojmë mbi punët e ndryshme që bëjnë njerëzit në mbar botën, duke nxitur fantazinë dhe imagjinatën tonë. Para se të fillojmë leximin e pjesës, pasi pjesa flet për një mendje madh, ne do të shpjegojmë cili është kuptimi i kësaj fjale në fjalorin e gjuhës shqipe. Fjala mendje madh do të thotë dikush që i pëlqen shumë mendja e vet dhe nuk pranon dhe nuk përfill mendimin e të tjerëve. Ai kujton që është më i dituri, më i mençuri dhe i duket vetja ku se di se ç'është në krahasim me të tjerët. Njihemi me pjesën. Lexojmë pjesën. Princi i vogël. Në planetin e dytë që vizitoi Princi i vogël, jetonte një mburravec. Aha, po vjen një admirues dhe një ndjekës i imi, tha me mburrja ai, kur dalloi nga larg Princin e vogël. Ai mendonte se qëndronte në një shkallë më lart se kushdo tjetër. Mirëmëngjes, tha Princi i vogël. Kapelja që kem mbi kokë duket shumë qesharake. Këtë kapel e kam për të përshëndetur, ju përgjigj mburraveci. Ato e ngren nga koka kur njerëzit kërkojnë të më nderojnë. Për fat të keq, askush nuk kalon këtu. Princi i vogël, që nuk e kuptonte ç'kërkonte të thoshte ai që kishte përballë, mbeti i habitur. Përplasi pëllëmbët me njëra tjetrën dhe mësoi mburraveci Princin e vogël. Princi i vogël përplasi pëllëmbët. Mburraveci hoqi kapelën nga koka dhe përshëndeti Princin e vogël. Kjo qenka më interesante dhe më argëtuese se vizitat e mbreti, mendoi Princi i vogël dhe vazhdoi të përplaste pa pushim pëllëmbët. Pak minuta më vonë, Princi i vogël ndjehej i lodhur dhe loja ju duke mërzitshme. Po kur të bie kapelja, ç'bën ti? E pyeti Princi i vogël. Mburraveci bëri sikur nuk e dëgjoi. Mburravecët nuk dëgjojnë kur nuk u pëlqen të dëgjojnë. A më admiron mua shumë? Pyeti ai Princin e vogël. Unë nuk e di kuptimin e fjalës admiroj. Të më admirosh do të thotë të më konsiderosh mua njeriun më të zgjuar, më të pashëm dhe më të fuqishëm të planetit. Kjo nuk ka kuptim, sepse ti je njeriu i vetëm në këtë planet. Bëje këtë për mua. Thuaj se më admiron. Unë të admiroj, tha Princi i vogël, duke ngritur supet i çuditur. Po, përse të intereson kaq shumë kjo gjë? E pyeti përsëri Princi i vogël. Të rriturit janë vërtet të çuditshëm, po thoshte me vete, ndërsa vazhdonte udhëtimin e tij. Kjo ishte pjesa me cilën ne u njohëm, një pjesë shumë e bukur, e cila na ka vendosur përballë një princ të vogël, një udhëtar, një njeri kureshtar, i cili shkon në një planet ku takon një mburravec. Mburraveci ishte i vetmi njeri që jetonte në atë planet, por kishte një vestë të tij, kërkonte që të gjithë ta admironin, kërkonte që të gjithë të kishin vëmendjen tek ai. Po ju si mendoni, a ka një vestë të mirë mburraveci? Kuptojmë pak fjalët e fjalorit. Çfarë do të thotë fjala monotoni që ne e hasëm në tekst? Monotoni do të thotë të qeni gjithnjë i njëjtë, pa ndryshime dhe pa larmi. Kur ne kemi një situatë në të cilën asgjë nuk ndryshon, atëherë themi që kemi një situatë monotone. Adhuroj, kam dashuri të zjarr dhe nderim të madh për dikë. Kur japim dikujt një respekt të veçantë, atëherë themi që ne adhurojmë atë. Brohoras, thërras dhe përplas duart në shenjë miratimi dhe gëzimi për diçka ose për dikë. Mburraveci kërkonte që gjithmonë ta brohorisnin dhe ta duartrokisnin ata. Çfarë ju bëri juve përshtypje gjatë leximit të pjesës? Përshtypje mund të kenë bërë gjëra të ndryshme. Mund të ketë bërë sjellja e mburravecit, mund të ketë bërë planeti i vogël në të cilin shkoi Princi, mund të ketë bërë përshtypje zgjedhja e princit për të shkuar në këtë planet, pra mund të kemi vizita në këtë planet të çuditshëm. Ndalemi pak për të kuptuar tekstin. Lexojmë pyetjet dhe diskutojmë me veten tonë duke i menduar përgjigjet. Kush jetonte në planetin e dytë? A e mbani mend se kush jetonte në planetin e dytë? Aty jetonte një mendje madh.
Çfarë ju bëri përshtypje ju në pamjen e jashtme të mendjemadhit? Çfarë i ranë më shumë në sy princit gjatë vizitës dhe takimit me mendjemadhin? Kapela që ai mbante në kokë. Ai kishte gjithmonë një kapelë të çuditshme në kokë dhe princi mbeti i habitur nga mënyra se si ai e mbante dhe e trajtonte kapelën, sepse gjithmonë e ulte kur donte të nderonte pas broritjes së duarve. Gjithë ai kujton princit vizitën e mëparshme të mbreti, ku duket gatishmëria e princit ndaj mendjemadhit. Në fakt, kemi një moment në pjesë në të cilën kuptojmë që princi ka qenë edhe tek mbreti për vizitë, por vizita tek mbreti nuk ishte kaq interesante sa që ishte vizita tek mendjemadhi. Pse? Sepse në fakt edhe mbreti kërkon ta adhurojnë, por mendjemadhi kishte një kërkesë, duhet të duartrokisje duart që të merrje më pas shenjën e nderimit dhe uljen e kapelës nga mendjemadhi. Shkruani fjalin ku mendjemadhi shpjegon se ç'është adhurimi. Ç'është adhurimi sipas mendjemadhit? E mbani mend ju se ç'thonte ai? Ai thonte, të adhurosh, të thotë, të pranosh që unë jam më i bukuri, më i veshuri, më i kamuri dhe më i mençuri në të gjithë planetin. Ju si mendoni? Të adhurosh, a ishte ky një përkufizim që ne i dham fjalën adhurim? Në fakt, sipas fjalorit të gjuhës shqipe, të adhurosh nuk ishte kjo. Të adhurosh do të thotë dashuri e zjarrt dhe nderim të madh për dikë. Analizojmë tekstin. Ndalemi pak tek natyra e personazheve. Këtu kishim dy personazhe, princin dhe mendjemadhin. Duke i parë në këndvështrime të ndryshme, analizojmë pak se si mendojnë ata për njëri tjetrin. Si del përpara jush natyra e princit dhe mendjemadhit? Ju u njohët me princin, u njohët me natyrën e tij, me mënyrën se si fliste dhe qëndroi përpara mendjemadhit, u njohët edhe me mendjemadhin, me mënyrën se si ai ja kërkonte adhurimin princit, vizitorit të vetëm në planetin e tij. Atëherë çfarë cilësish mund të vëmë re ne për këto dy personazhe? Princi. Princin mund ta cilësojmë si një personazh naiv, të çiltër, kurreshtar dhe të drejtë, ndërsa mendjemadhin ne mund ta cilësojmë sa i mendon se di gjithçka dhe mbi të gjitha një mendjemadhi i pëlqen vetja e tij. Si e sheh mendjemadhi princin? Prap, nëse do ta rikujtojmë edhe një herë përmbajtjen, do të kujtoni se mendjemadhi e sheh princin si adhuruesin e tij. Ai mendon se çdo kush që vjen në planetin e tij është një adhurues i mendjemadhit. Po princi si e sheh mendjemadhin? Nëse do ndalemi për ta diskutuar, do të thoshim që ai e sheh si një njeri që e di të gjitha, që i respektojnë dhe i pëlqen vetja, sepse princi në asnjë moment nuk e vën në dyshim fjalën që i thot mendjemadhi. Në këtë fragment kemi dhe nota humori. Kemi shkëputur dy nota humorit, në cilat ne vërtet na vendosin buzën në gaz ose na bëjnë për të qeshur, do t'i shohim se si do t'i kuptojmë dhe do t'i analizojmë këto notat e humorit. Sa kapel të lezetshme pas keni, thot princi në momentin që shkon tek planeti i mendjemadhit. Si e kuptoni ju këtë shprehje? Mund ta kuptojmë, ati t'i bën përshtypje kapela e mendjemadhit, mund ta kuptojmë që ati t'i pëlqen kapelja e mendjemadhit, ndoshta do donte ta kishte edhe ai vet një kapel të tillë. Fjalia tjetër, më duhet për të përshëndetur të tjerët, për t'i përshëndetur ku më bro rasin, përgjigjet mendjemadhi. Pra, si e kuptojmë për çfarë kërkonte mendjemadhi kapelën? Ai e mbante thjesht për të përshëndetur, për të respektuar të gjithë ata që i vinin në planet dhe mendonin që ai ishte më i miri. Punë e pavarur. Ju pas analizës që ne i bëm tekstit, mund të ndaleni për të arsyetuar mbi këshillat dhe mendimin tuaj për arsyetimet e harta që na jep princi i vogël. Në orën e dytë, në tekstit në prozë, ne të ndalemi për t'i gjetur se cilat janë arsyetimet dhe këshilla. Ju do të gjeni shprehjet e princit dhe do jepni mendimin tuaj për ta. Faleminderit për vëmendjen tuaj dhe punë të mbarë.